telefonat me babain e ndjer, e glash përthe në lot, unë bahem tishi mamin. Banorët e Big Brother kanë bërë disa telefonata të pazakon të sot. Ato kanë zidur të bëjnë si kur telefonoj njërzit e zemrët që janë darë nga jeta. Kështu e gla o përlot në telefonatën e babajt të sajtë ndjerë. Telefonata e glës, alo ba. Ha, gjbëhet ande nga ty, si të shkojnë punët. Qeshë, je plakur, mos më thuaj. Miri është rritur, është bërë me dy fëmijë, Berti me dy goca, unë bahem baj mamin. E diti, goca e babit pra. Shokët e tu ca më shkruajnë akoma në përrjete sociale, kanë dalë në përrjete sociale, janë të gjëra që shkruajnë njerëzit me njëri tjetrin aty dhe ka disa nga shokët e tu që më shkruajnë. Janë krenar që jam rritur, mirë, e ditë qfar? Do doja të ishe këtu me ne, pa ne, pa diskutim që është një munges shumë e madhe që ty s'të kemi. Të duam dhe të kërkojmë me ngulë gjdo ditë, ti je dhe do të mbetër gjithmonë herojon.